Po flladi të mramjes. Kohërat mbjellëre. Mm. E që mbjellë E fshati. Lloj Sumborg në bazë fletës. Pinjon në bazë fletës. Në të punohet e mjellë. Tive që pasë në zonë. A, këti i pasken firu do. Këtë shprehjen firu e kemi qujtë kur si në zonë disa, e pastaj ky hyn kontroll mas disa ditëve, edhe në vendin ku është tha, e ki mbjell tjetrin, e ki plotësu. Kosova krenare Kooperativa Krusha Ty po ta knoj kongën A, va, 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 qeriza Po s'ka gjetë, po ndorë plot Edhe ky sëmborë pas ka mjellë. Sezona 2025. Patatet 2025 Ftofti i 6 prillit Që ishte mirë po prap Jenë mbulue Aj, për zonë Bora, bora, i pa dëmtu me pemë, me Gruri 2025 Në fushat fshatit Krushë e Madhe. Ka zonë kalle veç. Në sa bukur. Uh, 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 uh. Në sa... Edhe që shallë rrugë zoti. Lulkuqet e Kosovës. Kosova krenare. Në edhe fshati. Bëhet korriki këndej veç hyn kombaja. Bëhet gati. Sa ma shumë me mbjell, ma shumë me siguron bukën Kosova. Është mjellë naj tromër sivjet?